Tuzi, qendër urbane e regionit Malësia, pjesës që i takon malit të zi, me qenë se Malësia është ndarë përgjysëm, gjendet në veri perëndim të liçenit të Shkodrës, larg nga Podgorica 10 km, kurse nga Dubrovniku e Tirana vetëm 120 km. Është i vendosur në pjesën fushore të Malësisë, nga ku fillojnë malet që në vazhdim lidhen me Alpet Shqiptare. Malësia ka rreth 19.000 banorë, kurse vetëm Tuzi ka rreth 6.000 banorë, pjesa dërmuese e popullsisë me kumësi as shqiptare të të dy konfesioneve. Këtu toleranca fetare dhe bashkëtesa ishin çdoherë në nivel. Emri Tuz përmendet në shkrimet e misionarëve franciskan që nga viti 1222, ndërsa si qendër urbane ka rreth 100 vite. Shtetit të Malit të Zi, Tuzi dhe Malësia i bashkangjiten pa vullnetin e popullit vendas para afro 90 viteve. Tuzi ishte në nësundimin turk, po thuaj po aq sa e letrojt e tjera shqiptare, donëse e fundit rar në nësundim dhe e para u shlirua. Kryengritja e parë me karakter nacional, për shlirim nga turqit, pas vdekjes Gjergj Kastrioti Skënderbeut, u zhvillua mune malet për brejt Tuzit në Bratil e Deçiq, ku për herë të parë, pas vdekjes heroit legendar Gjergj Kastriotit, edhe u valvit e lirë shkaba dy krenare, në prillin e vitit 1990, plot një vit para shpalljes së pavarësisë dhe themelimit të shtetit shqiptar. Për këtë vend shkruajnë shumë ullëpërshkruas si Evlija Çelebija, Edith Durham, Sulzberger e të tjerë, që të gjithë ishin të mahnitur sa nga bukuria e këtij vendi, liçeni, fushat, bjeshkët, lumicem, sa nga fisnikria e banorëve të saj. Por këto vise ulan mbasdore nga çdo regjim, përsa e përket zhvillimit ekonomik, çka edhe shkaktoi migrim të paparë, kështu që sot 2/3 e popullsisë së Malësisë janë jashtë vendit, kryesisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E pra, potenciali ekonomik nuk mungonte aqsa të poshatisen shumica e fshatrave, por si duket, ky ishte qëllimi i hartuar në ato kabinete që dëshironin majën e zi pas shqiptar. Kështu, një qendër urbane si kjo, pa infrastrukturë urbane, pa industri e bujqësi intensive, pa mundësi të shkollimit për malësoret, Tuzi u bë vend i padëshirueshëm për të jetuar. Mirë po, nostalgjia atyre që ikën e bëri të vetën. I ktheu ata mbrapa, i shtyri të ndihmojnë të afërmit e vetë, kështu që falë atyre, sot Tuzi e Malësia kanë një pamje krejt tjetër. Koheve të fundit, aty këtu ka edhe ndonjë investim infrastruktural, si shkollat, qendra për kulturë, rrugë moderne që dëshmojnë se edhe shteti ka filluar të kthejë diçka nga ajo që këtij vendit i ka marrë në të kaluarën dhe vazhdon t'ja marrin padrejtisht edhe sot. Të përmendim vetëm plantazhet e rrushit që kanë uzurpuar tërë sipërfaqen e lirë të komunës pa kur fat beneficioni për popullin as administratën vendase. Biznesmenët më të njohur janë të detyruar që taksat e veta t'ja paguajnë Podgoricës, kurse në vendin e vet, për post ndërtesave të veta, deri më tani nuk punon asgjë. Tuzi ka 3 shkolla fillore me mbi 1200 nxënës dhe një shkollë të mesme me rreth 600 nxënës. Disa nga këto shkolla kanë tradit mbi 100 vjeçare. Prej objekteve infrastrukturale ka 3 shtëpi kulture, Tuz, Sukruq e Triesh, ka shtëpinë e shëndetit dhe disa objekte shkollore, ka stadiumin e qytetit, por nuk ka kushte për zhvillimin e sporteve tjera, për çka potenciali njerëzor nuk mungon. Dëshmi për këtë është ekipi i taekwondos Besa, i cili po arrin suksese të vazhdueshme si në arenën vendore ashtu edhe atë ndërkombëtare. Tuzi ka pozitë të favorshme geostrategjike, politike e ekonomike. Nga deti Adriatik e ndajnë vetëm 40 minuta hecje me automjet. Nga bjeshkët me të borë, po as largësi. Pika kufitare, Hani Hotit, është në territor të kësaj komune dhe vetëm 10 km nga qendra, kurse 4 aeroporte në afërsi relative, 50 km nga i Podgoricës, 70 nga i Tivatit dhe 130 nga i Tiranës dhe i Dubrovnikut.
sa i përket kulturës, Malësia ka një thesar të pashtershëm pasurish dhe vlerash kulturore, sakrale e folklorike. Ka shoqëri të shumta që merren me kultivimin e ruajtjen e trashëgimisë kulturore. Ka karnevalet që këtë vend e fusin në radhën e qyteteve botërore të karnevaleve. Ka një muze etnografik, por ka edhe shumë vende dhe lokalitete të rëndësishme për trashëgimin kulturore, por si pasoj e pakujdesit, ato janë lënë mjaft pasdore. Kështu ujësjellësi i Duklës, Varezat Ilire, Santa Cruza, Varezat Turke nga Mesjeta, Ura e Lemajës, vetëm dëshmojnë për lashtësinë e këtij trulli dhe lidhshmërinë e këtyre që jetojnë sot këtu me ata që ishin edhe para 2000 viteve. Veshja tradicionale e ka radhitur popullin e këtij regionit në radhën e popujve fisnik që i kushtojnë kujdes daljes në publik, në fest, dazën apo mort, kurse xhubletën e bënë si veshin më të vjetër kombëtare në Europë. Malësia ka mjaft resurse të pashëzuara sa duhet e si duhet. Vjeshkët tona me ajrin e tyre të pastër dhe dëborën e dendur mund të jenë lish për shumë njerëz të botës. Lumicem me ujin e tij të pastër dhe me kanjonin si atë të Colorados është lëshës për çdo kalimtar. E regionet me bimë mjekuese, prodhimtaria pliktorale, dele e dhij, e pujqësore, sidomos ajo në sipërfaqet e mbyllura e kështu me radhë. I shtojmë kësaj edhe potencialin njerëzor që sot kohën e shumt e kalon në kafeneve, pa sallë për sporte dhe rekreacion dhe pa mundësi që të fitoj kafshatën e vet. Ata janë prej potenciale e trafikanteve të mërgimit apo e tregut të zi që 15 vitet e fundit marin e zi e kanë bërë mek të kësaj lloj tregtie e që për fat të keq ende nuk ka forcë të ndahet, por për kundrazi, sipas shumë informatave, ajo i ka thellë rrënjët diku tek ata që do të duhet të ndalin. Edhe qëndrimi politik i Podgoricës ndaj këtij vendi ka reflektuar këso pasojash dhe tenton të vazhdoj në të njëjtën mënyrë, dorëse kohëve të fundit në ndikimin e ndryshimeve në rajon dhe kontributit që i dhanë shqiptarët formimit të shtetit, disa çështje janë lëvizur nga vendi. Kështu sot kemi një komunë, por jo komunë si qëtën populli, por komunë si pjesë të Podgoricës. Kreu i ri i saj po tenton të dëshmoj se jemi të denjë për një komunë të plot, se dim, se mundemi dhe se kemi potencial për të. Besojmë se me ndihmën e faktorit ndërkombëtar, kjo procedurë do të përshpejtohet dhe Tuzi do të çeverisin resurset e veta. Bashkëpunimi i kësaj komune me komunat e tjera fillon me binjakizimin me qytetin Rochester Hill të Michiganit dhe tenton të vazhdoj me vënje të raporteve të ngjashme edhe me qytete tjera në Maltezi dhe Europë, me çka mendojmë se do të ndikohet edhe në ndryshimin e vëmendit të Podgoricës ndaj këtij vendit.